E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, UA ka bërë të qartë Kinës, Iranit dhe Rusisë se jo çdo gjë është në shitje, duke ju referuar përpjekjeve të këtyre vendeve për të pasur ndikim në Ballkan. Duke folur në konferencën Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Ballkanin Perëndimor, Leila Mozesonesh tha se këto vende duan kaos në rajon, por Shqipëria ja ka bërë të qartë Kinës dhe Rusisë pozicionimin e saj në Bashkimin Evropian. Për Rusin, Kinën, Iranin, Ballkani Perëndimor është një mjet për një qëllim. Kremlini ka mungul që të mos eksportoj asgjë tjetër veç kaosit, ndërsa kërkon të rikuperoj humbjet sovjetike nga lufta e ftohtë. Shqipëria ka bërë të qartë Kinës se disa gjëra thjesht nuk janë për shitje. Një ndërnjohësit më të mirë të çështjeve të Ballkanit, analisti Daniel Server, tha se Francës dhe Holandës duhet u vit turp për vendimin mohues ai përket negociatave, duke kërkuar Kosovës dhe Shqipërisë që të largojnë idenë e Shqipërisë së Madhe. Franca dhe Holanda nuk duhet të vit turp se çi bën, se si vepruan me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Shqipëria nuk duhet kërkojë ndryshim kufish. Washingtoni dhe Bruxelles besoj se do të qëndrojnë të pandryshueshëm në mohimin dhe kundërshtimin e Shqipërisë së Madhe. Për kreun e qeverisë shqiptare, Europa humbi besueshmërinë pas refuzimit të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Do të jetë vështirë për dyja palët në procesin e dialogut që të besojnë në mundësinë e incentivave që mund të deklarohen, por edhe mund të deklarohen sinqerisht, por faktikisht mund mos mbahen. Edhe ambasadori i BE-s Luigi Soreca deklaroi se mos hapja negociatave ishte zhgënjim për shumicën e Unionit dhe Shtetet e Bashkuara.